qindra shkollave në Shqipëri u mungon uji, ngrohja, kabinetet, kompjuterat, e ndërkohë janë shpenzuar plot 3.5 milion euro për tabletat digitale. E kjo qeveri duhet japi llogari se ku kanë shkuar ato para. Ndërkohë që paguajnë inceneratorët, prindrit shqiptar e nisën këtë vit shkollor me shpenzime shtesë. Mjetet shkollore dhe veshjet u rritën me 10%, kostot të cilës ju shtuan librat, pasi tekstet falat qeverisë janë të papërdorshme, madje sot edhe publikisht dhe ditët që kanë kaluar është pohuar nga qeveria që buxhet për tekste ka, por kryeministri edhe sot fajsoi prindrit që nuk kuptojnë këtë politikë dhe kërkon të dënoj fëmijët. I vetmi që duhet dënuar dhe larguar nga vendi është Edi Rama, që ka degraduar sistemin arsimor në vend. Gjëja më e pakët që duhet kishte bërë kjo qeveri, e një qeveri e përgjegjshme, është që në vend që të kompensonte miqtë të tenderave, të kishte dedikuar fonde për të ndihmuar këto familje që fëmijët e tyre të arsimohen në kushte dinjitoze. Gjëja më e pakët është të mos vizhte konvencione por të financonte realisht arsimin. Arsimi për ne është prioritet kombëtar për të ndalur shpopullimin dhe për të garantuar zhvillim të qëndrueshëm, progres dhe të ardhme të sigurt. Arsimi është ardhmja, nuk janë as konvencionet dhe as inceneratorët.